Situata me pandemin... Disa u largua në fillim, e të tjerët pak më vonë. Kështu, të gjithë antarët e ekzekutivit të vendit u larguan nga ulset e tyre në Kuvendin e Republikës së Kosovës të martën. Ata nuk qëndruan që t'i dëgjojnë kërkesat ankesat e liqëvënësve të cilët kërkuan fjallën. Në seancën e së martës u diskutua për situatën pandemike në vend, menaxhimin së cilës u kritikua nga opozita. Ne tashmë jemi në një krizë të shumë anshme nga COVID-19. Situata është krejtësisht jashtë kontrollit. Se pandemia ka dalë jashtë kontrollit, po e thot edhe deputeti Partisë Demokratike të Kosovës, Bekim Haxhiu. Prioriteti LDK-s dhe i VV-s që kanë, jemi sot këtu, nuk ka qenë pandemia, ka qenë politika dhe pushteti. Ky ka ende fjalë për vetëvendosjen. Që ka pak fli edhe atyra atje që po bojnë kujdestari. Dërsa deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Albena Reshitaj, i dha një propozim qeveris. Propozoj që buxheti, i cili akumulohet nga gjobat ndëshkuese si rezultati mosbatimit të masave të rekomanduara, të shfrytëzohet për sigurimin e terapisë për ata që nuk kanë mundësi. Propozim spati, por krah qeverisë i doli deputeti Lidhjes Demokratike të Kosovës, Besa Gaxherri. Me ministrin e shëndetësisë, juristin Armen Zemaj, ka vënë rend, rregull dhe drejtësi në sistemin shëndetësor. Vet, pasi dëgjoj kritikat e ankesa që ju drejtua nga liqëvënësit, ministri Zemaj erdhë në salë dhe mori fjallën. Ne do të shtojmë testimet edhe i lusë të adini se sikur se në gjithë botën shumë teste prodhojnë shumë raste pozitive. Ministri Shëndetësis deshi ta marë fjallën edhe njëherë pas kritikave që ja bëri deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje, Fitim Uka. Atë nuk ja lejoj kryesuesja e seancës, Arbriana Gafci. Nuk e meni fjallën sa arë dëshërani. Ministri Zemaj vazhdimisht ju referua kryesuesës së seancës se nuk është duke lexuar rregulloren e kuvendit drejt. Sipas rregullores, jo sa Erdani Ismet Beqire ka fjalën.